Mina vizot, zot ishte mirë, dhe mirësia ti vazhdojnë për jetë, a ishte mirë të bjelën, a ishte mirë të anën, ishte mirë të martën, dhe ishte mirë 24 orë në 7 ditë, në gjithë ditët e javës, dhe në 365 ditë. Në fakt, Klati më ka shkruar një mesazh para disa ditësh, edhe ishte bekim, sepse po më shkruan dhe thoshte, pastor, unë e kërkova frymën e shenjtë dhe ndjeva prezencën e frymës shenjtë. Edhe ishte bekuar, sepse kishte ndier prezencën e Zotit në shtëpi. Ti mund ta ndier Zotin në shtëpi, mund ta ndier Zotin në krevat, nuk ke nevojë që të shkosh në ndonjë mal, por ti mund ta ndier Zotin aty ku ti je. Dhe më bukur është që Jezusi thot eja. Eja një tek unë, ju të gjithë që jeni të lodhur, që jeni të munduar, që jeni të vërzitur, që jeni të uritur, dhe merrni nga unë, thot Zotit. Eja një sepse unë do të marë barën tënde, dhe ne edhim që bara jonë është e rëndë, edhe zgjedha jonë është e rëndë, por në qofë se ne marim barën e Krishtit, pra ka një shkëmbim ynor. Në qofë se ne shkojmë tek Jezusi, edhe arim ta kuptojmë të fjallin që a i thot eja. Ishte dhe dikush tjetër që i kërkoj Zotit edhe i tha, o Zot, po mirë, më lejo të vija ty ku je ti. Dhe Jezus i tha eja. Kishte stui, dishepujt ishin duke udhëtuar me bark, edhe ata shikon një krijesë të çuditshme që po ecte mbi det. Ishte Jezu Krishti. Në fillim ata menduan, na erdhi fantazma tani. Edhe u trembën. Si duket, tregonin shumë historira me fantazma në atë kohë. Dhe dishepujt u trembën. Pietri ishte peshkatar, bashkë me Gjonin, bashkë me Andrean. Edhe ata kishin shumë eksperiencë me detin, me erët, me furtunën. Po me sa duket kjo furtunë nuk ishte njësoj si të tjera, ishte shumë e madhe. Dhe vargu 30 dhe vargu 31, fjala e Zotit thotë, por kur pa erën e furishme, Pietri pati frikë. Është normale që ne të kemi frikë. Ne jemi njerëz. Por, që e bënde të veçantë këtë histori? E bënde të veçantë ky personi që po ecte mbi det. Ai nuk ishte një fantazm, ai nuk ishte një profet i thjeshtë, ai nuk ishte një njeri i mirë, por ai ishte më shumë se kaq. Ai ishte më shumë se një profet, ai ishte më shumë se sa një njeri, ai ishte Zoti vetë. Ishte Jezus Krishti. Dhe Pietri thot, të gjithë ishin të friksuar, po Pietri duke që më trimi prapë edhe me frikë në zemër, por i tha, në qo se je ti, Zot, sa e themi ne, në qo se je ti, Zot, bëj që të ndodhi kjo, se në ndryshe nuk e kuptoj këtë që po të ndodhë, je ti, Zot, apo si je ti, Zot. Edhe ne, në jetën tonë të krishterë, ecim një farë kohë, rritemi në besim, kalojmë vitet, edhe gabojmë dhe jetojmë si të na doj qefi, dhe pasaj themi, ku është Zoti? Pse s'më ndoj që i Zoti mua? Por në Bibël ai nuk ka thënë asnjëherë, unë do të ndjek juve. Ai thot, më ndiqë, ndiqme. Ai thot, nuk thot ikë, por thot eja. Pra janë këto dy fjalë, ndiqme dhe eja, që Zoti thot, që kërkon nga ne, ne do të bëjmë hapin e parë. Të gjithë të shepu mund të kishin ndojnë do radje në qëndruar aty në bark, por Jezusi ishte e që hodhi, më fani, Pietri ishte e që hodhi apin e parë dhe doli nga barka. Tani në qovë se situata jote, apo rrethanat e tua, apo jeta jote, edhe ndoshta ky vit nuk ka nisur mirë, ka nisur me probleme, ndoshta me sëmundje, ndoshta pak temperaturë, ko është ftohtë, jo po problem të puna, jo po problem në familje, dhe është një stui. Hidh hapin. Sot unë duaj që ju të fokusoni të kjo gjëja këtu, që Jezusi i tha Pietrit, eja. Ishte një fjalë që i dha dritë në mes të errësirës
Pietrit, kjo fjalë eja do t'i japi ty dritë në mes të errësirës. Dhe ti do kesh forcë të bësh hapin e parë. Por të paktën Pietri filloi të bënte bisedë me Zotin. Ka shumë njerëz që mbyllen në varkën e tyre. Mos u mbyll në varkën tënde, mos u mbyll në jetën tënde, po kërko Zotin. Kërko burimin e dritës. Ka dritë te fjala eja, ka jetë te fjala eja, sepse burimi i dritës dhe burimi i jetës është vetë Jezu Krishti. Dhe e ka jetën me bollak. Ai është burimi që do të thirrë ty jashtë varkës së frikës, jashtë varkës së depresionit, jashtë varkës së dëshpërimit. Ndonjë nga dishepujt mund të ishte ulur në dëshpërim, dikush tjetër në frikë, dikush në depresion. Por Jezusi tha, eja, dilë që aty. Por ne ndonjëherë mendojmë që o, do shkrim këtu te deti çfarë thua, si do e ecu. Pietri nuk mendoj fare për detin, fare për erën. Po kur ai fiksoj sy te Jezusi, qa bëri? Filloj të ecte mbi det. Por, kur pa përsëri erën e furishme, pati frikë në zemër, dhe kur pa që po fillon dhe të fundosej, thiri duke thënë, o Zot më shpëto. Shiko, do njëherë ne mendojmë që mirë unë bëra një jetë me Zotin, po pastaj gabova, edhe shumë njerëz mendojnë, nuk më do njeri mua, nuk më do Zoti mua. Edhe që bënë pastaj? Largohen fare nga Zoti. Pietri ishte peshkatar, por Pietri që bëri? U kap fort të i Zoti. Pietri që ndroj të i Zoti. Nëse ti e të këtë momenti që në jetën tënde e në këtë fazën që ti e në barkë, fjala eja do të zbuloj ty dhe do t'japi fuqi, do t'japi dritë që ti të hedhësh hapin e parë. Por ti mbase ndodhesh në këtë momenti tjetër në jetë që ke bërë disa hapa dhe i errëzuar, fjala eja do t'japi ty fuqi prapë që të kapësh dorën e Zotit dhe ta kërkosh Zotin përsëri dhe të ngrihesh lartë. Jezusi nuk është një Zot që na refuzon. A i shtriu dorën Pietrit e kapi dhe e ngriti lartë. Dhe i tha, o besim pak, përse dyshove? Për që ndrohu tek Jezusi. Shiko, djalli do vi gjithë ditën e gjatë, gjithë vitin, do sjelli do trazoj rrethanat, do filloj të trazoj situatat në jetët tona, që ne të heqim shikimin ton nga fjala e Perëndis. Po kur ne lexojmë fjalën e Perëndis, unë lexoj fjalën e Zotit mëngjes për mëngjes dhe unë jam i sigurt që ka premtime aty. Ndonjëherë vin situata, vin mënyra, vin sugjerime, jo po të shkoj këtu, do shkoj atje. Vetëm e vetëm që të shpërqendroj pak të shkëpusin nga fjala e medituar e Zotit. Por unë ka vendosur që ta lexoj këtë fjalë çdo mëngjes dhe të marr ushqimin e Zotit. Dhe ne duhet të kuptojmë të lutemi Zotit, Zot, unë dua të njoh sot këtë eja, unë duhet ta kuptoj, duhet ta kem fjalë njohurie që të më japi dritë këtu në zemër. Zoti Jezus të thot ty sot eja. Nëse nuk e kupton, thuaj Zotë, Zotë të lutëm, frymë e shenjtë më zbulo, qarë do të thotë eja? Ka një pushtet, ka një fuqi te kjo fjala eja. Është jetë ndryshuse. Pse? Eja te burimi ujit, eja te burimi bekimit, eja te burimi shërimit, eja se unë do të javë dhe ti do shlodhesh, thotë Jezusi, eja se unë do të javë dhe ti do të kesh me bollak, thotë Jezusi. Pra, gjithçka ti do ta kesh tek burimi, por duhet të shkosh tek burimi.
dhe ne kemi nevojë të kuptojmë këtë fjalë. Mos u fokusohu në asgjë tjetër. Mos lejo që të japësh kënaqësi djallit duke shpërqendruar, duke hequr shikimin tënd në situatat e tua, madje edhe të forca jote. Pietri u mbështet në gjykimin e vet, sepse si peshkatar, kur ai pa erën edhe gjitha gjërat, tha, kjo që po bëj unë të ecë mbi ujëra nuk është e mundur. Dhe ti mund të thuash, ku është e mundur që unë të bëj një jetë të bekuar, një jetë me fitore, a e dëgjon pastor që po ndodhin, njerëzit po vriten, ka aksidente, ka politika është e trazuar, jo po s'ka punë, jo po s'ka këta, jo po s'ka ata. Në mes të kësaj stuhie, Zoti mund t'japi ty bekim. Në mes të kësaj shkretëtire, Zoti mund të bësh që ti të përjetosh prezencën e frymës shenjë në shpinë tënde, në rrugë, në punë, kudo. Dhe kjo fjalë t'i jep zemër ty për të ecur përpara. Lutu që fryma e shenjë do të zbuloj në zemrën tënde fuqinë e kësaj thirrje. Kjo është një thirrje për të ecur mbi ujërat e kësaj jete. Është një thirrje për të ecur mbi stuhin. Është një thirrje për të mposhtur frikën. Është një thirrje për të larguar depresionin. Është një thirrje për të marrë shërim. Është një thirrje për të marrë çlirim. Është një thirrje për të marrë bekim. Është një thirrje për të marrë gëzim. Është një thirrje për të marrë plotësinë e Zotit në jetën tënde. Jezusi thotë: Eja dhe mbushu plot me frymën e shenjtë, eja dhe mbushu plot me Jezusin. Prandaj sot do t'ju ftoja të qoheshim dhe të këndojmë dhe të lavdërojmë emrin e Zotit tonë. Dhe t'i themi atij Zot, më mbush me frymën e shenjtë, Zot mbushe ditën time, Zot mbushe jetën time, mbushe familjen time, mbushe punën time, merr kontroll mbi gjithçka në jetën time, në emrin e Jezusit. Amen. Aleluia. Yeah.
mai zot, të fuqi së fjales të ndër zot, ne duam të kuptojmë zot të fjales. Shëmbull që i lati mbret mua më.
zot njerëzit zot nuk shikojmë zot nga duar zot si më na ndihmojnë zot si më na zgjidhin zot i çka zot por në sytin vaj të drejtuar në teje zot ne nuk mund të përballojmë jetën zot duke i hudhur sytë zot sepse dalgu do na mbysë zot por ne duam zot që të shohim ty zot fjala tonë zot që ti zot ishe së gjarri zot që morë gjithë mallkimin zot që ne ti jemi të bekuar zot ti morë gjithë sëmundjen zot që ne ti jemi të shënuar zot ti morë zot gjithë varfërinë zot që ne ti jemi të pasur zot dhe të falenderojmë Jezus ne nuk do ta mbargojmë zot mbyllur zot por do ta shpallim zot se të duam ty zot se besojmë në ty zot se ecim në ty zot dhe ne këndojmë Yeshua Aleluia, Jesus. Todo mundo que está escolhendo.
të re, të frymës të shenjë të vijë në jetën tonë, o Zot. Ne lutemi, Zot, që ti do të derdhësh në bekimin tonë, Zot, prezencën tonë në mine, Zot, në emër Krishtit, Zot. Ne shpallim, Zot, për kufijtë të zgjeruar, në emrin e Jezusit, Zot, ne të falemëm që dora jote është vendosur mine, Zot, e ne shpallim, Zot, që kjo krizë do të rritet, Zot, dhe do të bekohet, Zot, për shkakun tonë, Zot, sepse ti je burimi, Zot, ne besojmë që ti je burimi, Jezus. Aleluja, Zot. Zot, ne vim para te dhe lutemi që ti do shtrish dorën mbi kopshtin shqiptar, Zot. Në emër të Jezusit, Zot, ti do marrësh në kontroll edhe politikën shqiptare, Zot, në emër të Krishtit, Zot. Ne kërkojmë, Zot, që ky kopë, Zot, do të ngrihet dhe do të japë lavdi ty, Zot. Shpallje, jotja është ndarja. Thank you.
schon so natürlich. Nehme daher du so verdüst, aber präsent und anders. Fallen dir solche Tina genannte Privilegien. Sot hape zemrën tënde që frymë e Zotit të vimbi ty.